Tash, tema nuk po largona prej temës Po, tonë. patjetër. Tema është Albin Kurti, udhëheqësia, ndërtimi i institucioneve shtetërore. Mirë do ishte Kur debate ma në mes të zhvillojmë formë nostalgjie. që jam i tepër të ne Jo, s'foli. jo, veç ta përfundet, lutem. Patjetër, vazhdo, po, vazhdo. Me mu ta ndihmuar kishte. Unë si sot më kujtohen takimet që kem pas Opati, Brione, Beograd, Zagreb, Besheret, aj, ky, edhe këtu, se Kosova nuk është delje zezë vrim në kosmos, që s'po shkon Jugoslavia përpara. E njëjta gjë Shqipëri, e njëjta. Thu se Zoti neve shqiptarëve na ka dënu. Jo, nuk na ka dënu. Na ka favorizu. Temën tone, vetë fakti që ju je tani, a me fol? Po, vazhdo, vazhdo, patjetër. Na po dëgjojmë gjithë Vetë debatin. fakti që sot po diskutojmë moshuar, do të për që respektojmë. temë, atëre kjo temë është ajo që tregon se Albin Kurti mund me qenë i suksesshëm dhe se ky opinion tani ka fillu mu vedizu se nuk shkohet me pralla përpara.